Ludwig Mertesi Tranate, Ludwig. Mam was coś, ma kurczę, co? Przyjoba! Mam pan się ze zbój! O, Adam Bossier ma oryginalny zofix, rok są kamie obsesjon negatyw. Grej, me ze szpin tuaj, dhe unë do kjur afta si. Zebra, bar has do maj mua që. Qo? Azës, lako, një qik si herit në një. Zoçka, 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 edhe zoçka. Kosta, Kosta, të dronë su posta. Shqipëria tike! Stop, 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 vetëm Galatasaray luan. Dakor? Galatasaray e tike! Lëzova mi liber plak, që toka, o rumulake. Po kure shuk, shuk, drejt me plako! Aty o e fut një! Më të thuaj që ka arm. E di si ish kjo Albano? Më ham shor. U e mi mokte. Unë jam Albano, aji perfekti që u folja o shoqja i. 100 euro, keni? Edhe 100 euro. Atër ishë njemi në regu. Shumohemi? Vetëm 5 mi.